Përshëndetje, është ora 18:45. Jemi me lajmet qendrore në Pronia Aktual. Le të ndjekim titujt kryesor që karakterizuan ditën nga vendi, rajoni e bota. Të mërkurën një samiti i shteteve të Ballkanit Perëndimor, në Tiranë erdhi edhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Holandezi vjen në Kosovë, bën krositjen e boronicave në Vushtri. Pritet ta shpërsimi gjobave në trafik, shoferët mund të dënohen me më shumë nëse shkelin rregullat në trafik. E tani ju njohim më gjerësisht me materialet e përgatitura. Kuvendi Komunal i Prishtinës mbajti sot një seancë të jashtëzakonshme. Pike vetme e rendit të ditës ishte shkarkimi kryetarit të kuvendit. Se a u rrit kjo apo jo, e ndjekim përmes kronikës. Pëllum Bajçinovci nuk do të jetë kryetari kuvendit të Prishtinës. Shkarkimi ti u bë të martë në një seancë të jashtëzakonshme. Por hapjen e kësaj mbledhje bëri e që nuk e çoi deri në fond. Fillimisht, ende u pa u shkarkuar, Bajçinovci e lëshoi sallën vetëm pasi kryetari Përparim Rama ju bëri thirrje asamblejstve që inatet politike t'i lëjnë anash. Ylos, mos e votoni këtë rëmbim të pushtetit që synimin e fundëm e ka me robnu të armën e qytetit tonë. Ky veprim shkaktoi paknacite të pranishmit. Pasi të lovia u zgjodh, fjala i kaloi atyre që bën thirrje për seancë. Dhe me qëllim të kthimit të funksionalitetit kuvendit, propozon që sot ne, asamblesit e kryeqytetit, nga subjektet e ndryshme politike, të votojmë për shkarkimin e kryesuesit kuvendit. Lutja u dëgjua, dikur bashkëpartijak e tash kundër. E ky kuvend duhet të marrë drejtimin e vetë që të dalë nga kjo situatë. Njëjtin qëndrim, patën edhe parti tjera, por ju edhe nisma. Pas kësaj me votim të fshehur, u vendos që të shkarkohet Pëllum Bajçinovci. Pas kësaj me 33 vota pro, u vendos që të shkarkohet Pëllum Bajçinovci. Për? Të pranishëm në këtë seancë të jashtëzakonshme, nuk ishin antarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky do të vizitojë mbrëmjen e sotme për herë të parë Shqipërinë. Vizita e Zelenskyt në Tiranë para prind samitit të Ukrainës dhe Ballkanit Perëndimor të 28 shkurtit, që do të mbahet në kryeqytetin shqiptar. Duke filluar nga dita e sotme, Tirana do të jetë nën masa të rrepta sigurie, ndërsa disa nga akset do të jenë të bllokuara në interval të ndryshëm kohor. Rreth 1600 forca policore pritet të jenë të angazhuara, duke përfshirë forcat Renea, ato të ndërhyrjes së shpejtë dhe të shërbimit antiterror. Në gati Mëri do të jenë edhe 400 punonjës të Gardës Republikës. Në funksion të kësaj vizite do të mbikëqyrë perimetrin e sigurisë, do të jenë edhe grupet anti-eksploziv. Në këtë samit e pranishme do të jetë edhe presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani. E i rikthehemi Kosovës, ku së fundmi një ligj ka kaluar në leximin të dytë në kuvende, nëse merr votat e duhura në leximin e tretë atëherë, gjobat në trafik do të shpërsohen. Kronika. Aksidentet të shumta me fatalitet. Gara shpejtësie në rrugë, por edhe te kalemi i limitit të kufizuar të shpejtësisë. E gjobat priten të ashpërsohen. Javën që shkoi në kuvendin e Kosovës me 61 vota për, ky akt juridik kaloi në shqyrtim të dytë. E kupretë një seancë që më pas të bëhet i plot fuqishëm. Nëse kapesh nga policia me rregullat e reja që priten të hyjnë në fuqi shumë shpejt, duke përdorur telefonin mund të gjobitesh nga 100 euro deri në 500. 3 deri në 6 muaj marrje të lejes e 3 pikë negative. Nëse një nga së skape duke vozitur pa leje, pa mundësohet e drejta t'i nështrohet provimet për patent shofer për një vit, e dënohet me 500 deri në 1500 euro. Një shumë e madhe për 150 euro, nuk di ku kanë marrë këtë shembull, po unë po mendoj që është dënimi më i shtrejtë i saj për këtë bisedave telefonike gjatë telefonit, drejtuesi i automjetit mundet me përdor telefonin, për jo me si të në vesh. E maraklit e Shvejcisë, nëse bëjnë gara brenda zonës urbane, gjobitin në 500 euro e 6 muaj marrje të lejes, e ku ju heken edhe 3 pikë nga patent shoferi. E nëse këtë e bëjnë jashtë kësaj zone, 300 euro e 3 muaj pa leje. Dënimin e shkruan, e qonë, mirë pa ato dënimët shkryhen edhe, e pra, ka me vazhdo që ashtë? Jo. Pa majtë trajnime me popullin,
s'ka medicinë. Se mi a falë, do t'mi të nume, i s'ka atip se mi falë. Vendosja rregullave të reja po konsiderohet jo profesionale nga eksperti i komunikacionit për një kategori. Unë për shkak se është jo profesional, që nuk e kanë bërë tolerancën në mes të personit i cili e përdor për herë të parë telefonin edhe atina që e ka është rezistivist ose e mon telefonin edhe ka bisedime shumë shpeshta me telefon. Nuk u harruan edhe mërgjimtarët. Këta të fundit nëse bëjnë shkelje nuk i lejohet të hyjnë në Kosovë derisa nuk i paguajnë dënimet për kundërvajtje. Shoqata Mjedra e Kosovës organizoi ditën fushore kushtuar krasitjes së Boronicës. Demonstrimet praktike u realizuan nga një ekspert holandez. Kronika. Për të demonstruar se si bëhet krasitja Boronicës në magjunajt e vështrisë erdhi një ekspert nga Holanda. Atë solli këto shoqata Mjedra e Kosovës. Dal nga dal po regjistrohen të gjithë ata që e povinta për cilin nga afer këtë ngjarje, e cila është mundësi e mirë për bujqit dhe studentët që të shohin se si bëhet kjo gjë. Holandezi Rob de Rijk si ishte ai që bëri edhe demonstrimin praktik se si është një krasitje mirë dhe se kjo bëhet me qëllim të rinimit të pemës dhe rritjes më të madhe të frutit. Po ja bëj kështu, sepse kjo është për shëndetin e bimës. Nëse nuk ja bëjmë kështu, kjo mund të dëmtohet. Ndërsa njerë nga pronarët e parcelës, thasë se diri me tani kanë të mbjellura 15.150 bim, e që të martën kanë filluar me krasitjen e tyre, por që ju duhen 10 deri në 15 ditë që ta përfundojnë. Dhe më thonë, Boronicat i kemi mjell, na u kanë zhvillu, kemi arrit mi vjell me ko, edhe kemi arrit me eksportu 100% produktit në Evropë. Nuk shesim treg vendor, tregin vendor, ja u kemi lanë bujqve që janë pak si matë vogël në shita ta. Nga Ministria Bujqësis prezent ishte Imri Demelezi që thuri levdata për bujqit e Kosovës. Të pjesa e granteve të përmirsohet dhe të avancohet dhe të prej këtë direkt, saksisht ata që mirën me kultivimin, me zhvillimin e sektorit bujqësis. Për krijimin e kurorës e kësaj bime duhen 3 deri në 5 vite kohë dhe krasitja mund të bëhet nga nëntori deri në mars. Si çdo edicion në rubrikën News Compact, sjellim blokun e lajmeve nga vendi, rajoni e bota. Le të hedhim një sy. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe prezidentja e Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Odile Renaud Basso, nënshkruan memorandum mirëkuptimi me vlerë 400 milion euro për të mbështetur zbatimin e projekteve për zhvillimin e sektorëve prioritar, siç janë infrastruktura, mjedisi, sektori privat dhe integrimi rajonal. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka thënë se mbrenda një viti, Serbia ka refuzuar 5 herë në nënshkrimin e marrëveshjes me Kosovën. Pas kësaj, përmes një postimi në Facebook, Bislimi ka përmendur shantazhet, kërcënimet e sulmet që Serbia ka bërë kundrejt Kosovës brenda një viti. Ai thotë se në vetëm një vit të gjitha këto akte dhe sjellje dëshmojnë se Serbia po e pengon fuqishëm avancimin në rrugën drejt normalizimit të plotë të marrëdhënieve e njohjes reciproke. Vetëm gjatë hënës, policia ka raportuar për 51 aksidente në trafik. Njëri prej tyre përfundoi me fatalitet. Mesatarja e vdekjeve në trafik në 21 vjetët e fundit shkon në 133. Seanca paralajmëruar për sot ndaj Hashim Thaçit dhe të tjerëve në gjykatën speciale është shtyrë për të mërkurën. Seanca e sotme ka përfunduar ndërsa ajo e planifikuar për nesër, 27 shkurt, është anuluar. Gjykimi në çështjen Thaçit dhe të tjerët do të rinisë të mërkurën më 28 shkurt, në ora 9. Thuhet në një njoftim të SHN-s nga kjo gjykatë. Po të hënën dëshmi në rastin Thaçit dhe të tjerët e ka nisur dëshpitari 47 i zyrës së prokurorit të specializuar me kodin W02749. Shqyrtimi raportit të auditimit të performancës, prokurimet e negociuara pa publikim të njoftimit për kontrat në Ministrinë e Mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës në vitin 2021, përplasi deputetet e mazhorancës me ata të opozitës. Deputetet e opozitës mbrojtën punën e ministrit Aliu, ndërkohë opozitarët kërkuan që raporti të shkojë në kuvent për shqyrtim, në mungesë të raportimit të Aliut në mbledhjet e thirrura. Gjithçka nisi kur deputeti i lëvizjes vetëmendosje Halil Thaçi tha se ministri Liburn Aliu ka qenë targeti i opozitës që nga fillimi i mandatit, derisa përmendi shitbleren e tokave të shtetit. Aty ndërhyu deputeti i Aleancës për Armeninë e Kosovës, Albana Bytyçi, e cila i tha se gabimi ja kanë shkruar fjalimin. Më pas tha që ju drejtua duke i thënë, e di Alban, e keni pik të dobët këtë çështjen e pronës.
derisa përmendi edhe rasin e 53 milion eurove, për të cilin ras është dënuar ish-ministri pa lekaj. Një shqiptar është vrarë në Maltëzi mëngjesin e sotëm në Tivar. Sipas medias malazeze, Vjesti bëhet fjalë për Edmond Mustafën, i cili u qëllua me armë zjarri. Kjo media raporton se viktima ka qenë antari një grupi kriminal. Sipas dëshmitarve okular, viktima ka qenë me një grua në momentin kur u qëllua disa herë me armë zjarri. Autori sipas dëshmitarve u largua me motor. Deputeti Ukrainas Oleksi Gonçarenko ka porositur shtetin e Kosovës që të armatosën sa më shumë. Kjo pasi që, si pas ti, askush nuk e mbron Kosovën në rast nevoje. Gona Qerko tha se këtë qëndrim e ka nga përvoja e Ukrainës. Prishtina shumë shpejt pritet të bëhet edhe me një mbikalim. Kjo pritet të ndodhë deri në muajin maj e lokacioni do të jetë Lagja Veternik. Mungesa mbikalimeve po vazhdan të jetë problemi pas gjithur tashe sa vite në Lagjën Veternik në Prishtinë. Ndërtimi filloi në nëntor të vitit 2023, por punimet po shkojnë zvarr. Këtu janë vendosur muret e betonit, por ura për kalim të qytetarve jo. Rruga që shpije nga Prishtina në drejtim të Gjilanit, më saktësisht në Lagjën Veternik të Prishtinës, po vazhdon të jetë mjaft e rrezikshme për qytetarët që duhet të kalojnë mbi pengesa për të dalë në anën tjetër të rrugës. Në këtë pjesë të kryeqytetit, shumë qytetarë janë goditur për vdekje nga veturat dhe po ashtu ka ndodhur edhe numri i madh i aksidenteve, si ky i disa ditëve më parë. Ndërtimi i një mbikalimi nuk është nën përgjegjësinë e komunës. Megjithatë, pronja aktual mori sqarim nga Ministria e Infrastrukturës, të cilët treguan se si po rrjedhin punët. Pjesë e këtij projekti është konstruksioni i qedikut, i cili është duke u punuar në punëtorinë e kontraktorit. Dhe se ky konstruksion shumë shpejt do të montohet në pjesën e mureve të betonit të përfunduar. Punimet tjera finale si ngjyrosja dhe dyshemeja mund të realizohen pas përmirësimit të kushteve klimatike. Nga ministria bën të ditur po ashtu se projekti në fjalë parashihet të përfundojë në muajin maj të këtij viti. Derisa dhe në pjesën tjetër të Veternikut, më saktësisht në rrugën A, pritet që të fillojnë punimet për mbikalim dhe nënkalim ndërtim ky që ka vlerën e 8 milion eurove. Gjatë ditës rjeti grave të Kosovës publikoi të gjeturat e fundit nga ekonomia jo formale. Se çka përmban në thelb kjo, e ndjekim kronikën në vazhdim. Po thuaj se në së cilën karike është një grua. Megjithatë në hapësirën e bibliotekës kombëtare, të martën u bë lancimi gjetjeve në ekonominë jo formale për të dy gjinit. Në bazë të dhënave që nxorri rjeti grave u raportua që 42% e kosovarve punojnë në punë pa kontrata e kushte jo të mira të punës. Ne sot po lansojmë një raport shumë të rëndësishëm që quhet nënhije. Nënhije sepse puna jo formale e grave, vajzave, burrave, djemve akoma është nënhije. Në këtë jo pabarazi, ato që po e kryesojnë listën janë gratë, ku nga 1623 të anketuar, 65% e tyre janë gra që bëjnë punë jo formale. E kjo mos baraspesh u theksua dhe nga zyra e kryeministrit. Përdesa gratë përbëjnë 49.7% të popullsisë e Kosovës dhe 50.2% të popullsisë sotme të moshës së punës, shkalla e tyre pjesëmarrjes në tregun e punës mbetet shumë e ulët, variant diku 19-21%. Krahas raportimeve që po bën nga folësit në duar se cilit pjesëmarrës ju dhanë edhe fletushka që janë në tri gjuhë. Ky raport u bashkëfinancua nga Bashkimi Evropian dhe Suedia. Qyteti Zviceran i Ciriut pagoi gabimisht punonësit e tij dy fishin e pagës së tyre për muajin shkurt sipas mediave lokale. Rreth 30.000 punëtor kanë marrë dy paga dhe gabimin e ka bërë Banka Kantonale Ciriut. Autoritetet lokale deklaruan se ZKB-ja bëri një gabim teknik dhe se administrata e qytetit bëri çdo gjë në rregull. E punëtorët pas kësaj janë detyruar të kthejnë rrogën e tyre që u doli gabimisht. Vlera e pagave të dy fishta është rreth 200 milion dollar dhe autoritetet e qytetit dhe ZKB-s aktualisht po punojnë për ta bërë rikthimin e parave sa më thjesht. Vazhdojmë edhe me një lajm tjetër nga bota, një armpushim mes Izraelit dhe Hamasit mund të ndodhë para muajit të shenjtë për muslimanët atë të Ramazanit. Në këtë përpjekje për armpushim kanë ndërmjetësuar disa vende si Egjipti, Katari e Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Një armë pushemirimi disë Izraelit dhe Hamasit mund të filloj sa më shpejt dhe të të zgjas deri në Ramazan, tha prezidenti Amerikan Joe Biden, në një marveshje që do të lironte gjithashtu 10 rapengje të mbajtura në Gaza. Në përpjekin e zgjatur për të ndërmjetësuar një armë pushim, ndërmjetësin nga Egjipti, Katari dhe Shtetet e Bashkuara u kanë bërë propozime palëve ndërluftuese të merren vesh mes veti. Marveshja në pushimit mund të përfshi lirimin e disa qindra të burgosrëve palestinez të mbajtur nga Izraeli. Ndërko palestinezët po mbledhin dima ushqimore në Beit Lahia, në ripin verior të Gazës, ndërsa 1.4 milion civil kanë kërkuar strehim nga luftimet e deritanishme. Ofanziva e pamëshirshme ushtarake e Izraelit ka vrar të paktën mbi 26 mijë njerëz, shumica prej tyre gra dhe fëmijë. Kompania e njohur e teknologjisë Zero Density ka publikuar në faqen e saj në Facebook se televizioni Proni si medium i vetëm në rajon posedon Technodolly, teknologjinë e lartë të xhirimit. Ata e kanë nisur postimin me Proni, se është kanali televiziv kosovar që ka pushtuar vendin që kur nisi transmetimi në shtator të vitit 2023. Ata shkruan po ashtu se me zgjedhjen e prodhimit virtual, Proni përmisoi pamjen televizive duke prezantuar emisionet të nivelit të lartë dhe shumë tërheqëse. Sipas Zero Density, Proni prodhon emisione të shumta nga e njëjta ditë në studio virtuale. Urime për punën tuaj e mbyllin postimin e tyre Zero Density. Kujtojmë se që nga 24 shtatori kur nisi transmetimin Proni, solli emisione të shumta informative argëtuese në të njëjtën kohë, ndërsa prodhimi më i fundit është Proni Aktual, edicioni lajmeve që po e ndjek formulën e televizionit RTL e që sjell lajme të shpeshta, të sakta, korrekte nga hëna në të premten. Dhe të dashur televizionistë, me këtë informacion i kemi dhënë fund këtij edicioni informativ të lajmeve. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Ju rrugëtoj se menjëherë pas këtij edicioni mund të ndiqni parashikimin e modit për sot dhe nesër. Këtu ndajemi bashkë. Miropafshim në orën 22.